duke humbur. Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në një tjetër episod të programit ku miq tan të mit, por edhe tuajt nëpërmjet ekranit, zërit apo gjithçka tjetër ju kanë munguar siç më kanë munguar mua të shoh në ekran. Sot kam kënaqësinë dhe nderin të kem një prej atyre që është e pamundur të mos ia njihni zërin që me fjalën e parë. Kënaqësi shumë e madhe të kem në këtë studio me këtë podcast Dritan Shako Hoxhën. Shako Hoxhën, Tanin, mirë se më vjen. Mirë se gjitha, kënaqësi. Në fakt, ti nuk je tipikisht nga ata personazhe që mund të themi që na ke munguar shumë, se her pas here e bën ndonjë kështu dalje tënde, jep ndonjë opinion, por të dëgjojmë zërin tënd në komente apo të të shohim shumë shpesh në ekran, vërtet që na ke munguar shumë. Si ka qenë kjo periudhë dhe na trego pak çfarë ka ndodhur dhe pse nuk të kemi? E para e me të thënë me sinqeritet, ai shumë sa kam komentuar ndeshje pra shumë vite me aq shumë intensitet. Duket se kam marrë madhe ai shumë qesh dhe kërkosh besoj unë pak. Sepse u bën shumë vite. Nuk është se kemi të njëjtën paralizë, s'mund ta bëjmë të njëjtën paralizëm se pavarësisht ndonjë që mund ta shfrenoj fantazinë që mund mendoj që un kam luajtur futboll ose kam luajtur ndonjë futboll, po ose edhe si futboll. E kemi vetë freskë. ata që janë miqtë e mi e dinë që un kam luajtur futboll, e kam thënë edhe publikisht që unë e di që Shaku ka luajtur futboll, po ajo që do të them është që si futbollistë dhe ne më do ta lëmë një ditë. Un besoj që sidomos personazhet publike, se njëri mund të punojë në bank, të fillojë tjetër dhe ta mbarojë duke punuar në bank, por personazhet publike duhet të kenë një datë skadence. Ndryshe nga vitet e shkuara, ku diun çfarë them para 30 vjetësh kur e kanë filluar këtë profesion, që ti i prezantoshe shumë rrallë njerëzve në ekran, edhe njerëzit e kishin gati të pamundur të mërziteshin me ty. Tani, kështu mendoje ti të paktën. Kurse tani është aq i shpeshtë prezantimi yt me njerëzit, saqë ti nëse para shumë vitesh kur televizioni ishte para 20 vitesh, kur televizioni ishte 3 apo 4 televizione, edhe programet ishin shumë të limituara, ti i prezentohesh aty 10 orë, 5 orë në muaj, tani ti prezentohesh 5 orë në muaj. Po i prezentohesh 5 orë në muaj dhe punën e një viti të 2 mishit, tani i prezentohesh aq shumë orë, sa që do t'i bëje 10 vjetë në periudhën e 2 mishit. Ndaj, mendoj që duhet me lëngë të punë, pastaj, këto janë profesione kreativiteti, edhe përderisa ti do të jesh kreativ me nivel të lartë, nuk mund të jesh dot gjithmonë. Është praktikisht e pamundur. Tani ndonjë mund ta shpërnoj fantazinë, po fal Zotit unë më dha Zoti mend dhe më mirë thash ta lej vetë sa të mëjë. Ideja është që po flisnim edhe për fillimin të tua, se e kam nisur para 30 vitesh. 33. Më tregu pak fillimet fare, si u gjendë në televizion, si u bëre ti një nga zërat më dashur të sportit. E para, beqisem të fjallin e zërin. Për shumë, unë e prezentuar për e të para në televizion në 89-ën, në televizionin publik, në atë kohë, që ishte, sigurisht ishte i vetëmi, në rubrikën sportive, me qenë sërin isha në basketbol, isha në institut të strukturës, pra, se më isha ishe pjesë e sportit. Edhe kështë vendosë të bëjshë a gazetarë, se një nga miqë të bëbaj tim ishte Fari Baliu, që është si famshëm ende, edhe si gazetar, tani është jo vetëm gazetar edhe biznesmen, po gazetar ka qenë shumë i famshëm për kohën. Edhe shija që të shohë, admiroja profesionin e tij, ishte me më pak intensitet, ishte personazh, ishte dikush në shoqëri, edhe nuk e shihja që ishte 7 me 3 në punë. Kështu që edhe punë kreativiteti, më ka pëlqyer gjithmonë kreativiteti, kështu që domethënë nuk je një rizyre. Jo, absolutisht. Edhe ajo që letësia ka qenë pasioni më i madh, më shumë kam lexuar libra, kam qenë gjithë ditën që kam pas librin e matematikës, kimisë, biologjisë, edhe brenda di kam pasi libra artistik. Edhe mame që kalonte më shitë gjithmonë gjithë me librin, dhe kam fund fare përfundoj që ngjelje në matematikë edhe po mundesh më shumë kjo pjesa e kreativitetit. Pastaj për këtë zërit, pastaj erën e parë që kam lexuar një kronik në lajmet në rubrikën sportive që ka qenë atje. E lexova tekstin e kampionatit të shaut, edhe regjia që ka qenë kështu si për katë dytë në TVSH, që është akoma. Regjizori ishte Dimitër Gjoka, që njerëzit e njohin si speaker live-sh, po Dimitër ka qenë regjizor. Edhe ai më shtyp butonin aty dhe thotë, "Çe ishe këtu çun apo goc?" Shumë të hollë zërin. Wow.
Shumë revoltova. Edhe një shoqja sa e kohën Institut Arteve, një persona që bënë një program tjetër televiziv, bash, tha, fillot cigaren, tha, dorë me një trashe të zëri. Ishte një budallik me okë që e vuajta 17 vjet derisa e lar cigaren, kështu që ishte një shumë budallik, edhe pastaj për sa i përket çështës së zërit, mund të them vetëm një shprehje, një këndvështrim timin. Për sa i përket bukurisë apo jo bukurisë zërit, zërat nuk janë të bukura apo të shëmtuara në këndvështrimin tim, po janë imponues ose jo imponues. Zërat njerëzit mësojnë me ty dhe i duket shumë i bukur zëri jot. Po që se të dëgjon ty një bulgar, nuk i duket aq shumë i bukur zëri jot, siç mund të duket një shqiptar, po për shkak se ai e di se kush je ti. Që do të thotë që periudha që ne hym televizion brezi im, nga më të famshmit edhe ata jo më shumë më të famshmit, ju keni punuar për shumë vite nëpër media me njerëz që thjesht kanë arritur parët. Ne ishim parët, ne ishim brezi që ndryshum median siç ishte në kohën e sistemit komunist edhe sepse në ishte media ishte një nga fushat e jetës ku njerëzit e sistemit komunist nuk mbijetuan, nuk i mbijetuan viteve kohës, ose i mbijetuan në raste periferike. Edhe njerëzit u mësuan me ne dhe tani i pëlqen ai nga që u bë shumë vite, diku shumë vetëm thonë që ke zënë e bukur, nuk mendoj që e kam zënë e bukur, mendoj që është zë normal, po që i imponohem. I identifikueshëm. Okej, identifikueshëm, po edhe që i imponohesh njerëzve për atë që thua dhe mënyra se si e thua. Të mungon të jesh në studio apo në stadion për të komentuar live ndeshje? Sinqerisht, të them fare. Çfarë lloj adrenaline? E kam konsumuar aq shumë. Aq shumë, sa që besoj që një që punon në pasqeri për 20 vjetëve, nuk është se po të një dy apa shku dhe janë në mërësirat, besoj nuk është se, po, realisht adrenalina shumë e madhe, tundimi shumë i madh, edhe presioni tani në këtë periudhë më që ktheu për evropianin, ktheu për evropianin. Po ti në fakt çfarë do bësh? Po nuk e di. Po ajo që dua të them është që realisht është është i konsumum si personalisht për mua. Si proces. Po edhe mendoj, jo vetëm unë, po mendoj të gjithë njerëzit nuk mund të do ta varin jetën e tyre vetëm në një punë. Kam bindje absolute. Po do të kalojmë edhe në çik aty. Njerëzit realisht duan që ti jesh gjithmonë në televizion, po kjo është një pjesë shumë e madhe tjetër. Që të mbollë burr su lodhë të jetën e shpejtë 100 vjet. Janë të ndarë në dy. Përdesë ai lën futbollista futbollin, do ta lëm edhe ne futbollin. Cili ka qenë momenti më i bukur që ke qenë ndonjëherë në koment dhe të ka emocionuar më shumë, edhe pse ne mund të mendojmë të gjithë që është ndeshja Shqipëri-Serbi, por ti mund të shpasur shumë të tilla. Jo, ndeshja që më ka emocionuar më shumë realisht është ndeshja e parë evropianit, në evropian, që kanë bërë një hyrje me vërtet që e mbaj që ishte shumë mirë, duke ju referuar edhe Muhammed Ali, një personazhet më të mëdhej kasoskelet të sportit në botë, që e pamundur fjalë madhe për njerëz të vegjël me idenë me më ka dhënë vërtet shumë emocion. Sigurisht edhe Beogradi, po Beogradi ishte një vend ku ti nuk kishe ku ti shlirohej emocionet. Ti duhet të ishe nën efektin e emocioneve, në kuptimin që unë realisht çfarë ndodhi në Beograd e kam kuptuar kur isha në Tiranë duke pa kur zbritëm Rinas, që ishte nga autostrada fillimisht deri aty ishte bllokuar gjithë rrugët dhe ishte sheshi plot me njerëz. Edhe kur e kam pa pasaj në televizor, unë së në Beograd, po t'ju thonë sigurisht, se ti jenë profesion e gazetarit, futesh ke kjo guacka, edhe ti ke detyrë me bo gazetarin, që s'ti intereson që apo ndodhë rrëdhe qarkë, ti nuk je asë që të trëmbesh, asë që të bësh trim, se nuk ke nevoj me bo asë gjë, thjesht du bësh atë punë të talë, me tregu, me rëfy njerëzve, se që apo ndodhë aty. Në gjitha të ne në folklor tashmë, në zemra tona dhe kudo, kemi vetëm një shpreje. Aji është flamuri më i bukur në botë Alban. Ajo ishte një shpreje e dalë për momentin, e çështja është se është aq imponuese se kjo gjë janë ndaj njerëzve, në mënyrën se si u bën pastaj më brava, sa që shumë njerëz e harrojnë që unë edhe kam thënë, sigurisht më kam thënë disa herë për flamurin shqiptar, në shumë vende, po si kishte trejë vëmë dhe në skujt. Ishte momenti i bukur. A pjesën digital u pre, u postu në Facebook dhe skujtën si shmaja një rekord, tani nuk e kam djekur më. Edhe njerëzit nuk e kanë në memorie këtë gjë, po ti thua. Sepse Albani, me sa më mend të pyesë Shako, çfarë është ai flamuri që po fluturon mbi stadion?
Sepse nuk ishte flamur në të vërtet, ishte një gjë krijuar nga ai, prandaj. Ne publiku që po e shihnim nga ekranet nuk po e kuptonin vërtet se çfarë. Po edhe ne aty sikur shikojmë. Do të thosh ai. Kjo ekran shikoj edhe nga afër, ne shikojmë edhe nga larg. Ai është flamuri më i bukur në botë Albanisë dhe është kam përshtypjen një nga shprehjet që të personifikon. Po. Edhe njerëzit nëse e përdorin sot, por çfarë do lloj arsye, është shaku që na vjen gjithmonë në mendje. Në fakt, disa nga komentet e tua apo shpërthimet emocionale gjatë ndeshjeve janë bërë shumë virale në TikTok edhe së fundmi. Pra, ti je shkëputur, nuk po komenton më, por vazhdon të jesh i famshëm në një rrjet social ku le të themi brezi është një moshë shumë e vogël. Ty si të bën të ndihesh që pëlqehesh tashmë, je bërë viral dhe janë shumë brezat që të njohin dhe të kanë për zemër? E para herë jam shumë i kënaqur për këtë gjë, më ndodh kudo për fat njerëzit vazhdojnë të më takojnë të më kujtojnë të kudo, nuk e di se për çfarë. Një pjesë ndoshta po të zbulon dhe tani, ose sa interesant. Po, si janë shumë të vegjël. Është vërtet, e para që në TikTok nuk besoj që janë shumë të vegjël se nuk jam vasi moshatar timin apo janë 10 vjet më të madh se unë që nuk shef 20 minuta gjysore TikTok. E po nuk bëjnë video, bëjnë vetëm shumë. Po, për pa. TikToku besoj që është tani sa mëson TikTok, nuk mëson dot 3 vjet shkollë me sa kuptoj kështu një javë në TikTok, duke sigur merresh 3 diploma. Se ishte thjesht kështu si diçka për fëmijën në fillim, por pastaj u bë masive. Është bërë shumë kështu. Është kënaqësi shumë e madhe, është realisht shumë kënaqësi e madhe, njerëz vesh fillsuar sepse ta thash. Jo vetëm unë, por shumë nga profesionistët si unë, me disa prej tyre dhe kam folur dhe janë një pjesë e mirë dakord, është shumë e vështirë të krijosh një personazh. Ne ishim me fat që ishim në vendin e dur në momentin e dur. Tani kjo burrë që ja mund të super tani, asnjë s'është super tani. Ne jemi të gjithë njerëz normal. Po qëllun të parë, ndoshta këta që po vinë brezi i ri mund të jenë shumë më talentuar se ne. Po ju duhet shumë vite për të konkuruar se nëse Shaku për të krijuar një personazh si Shaku, konkurenca ishte gati zero, ishte i vetëm. Apo për të kriju një Fevziu ishte i vetëm, apo të kriju një Kolballë ishte i vetëm, nuk ishte shumë konkurencë. Sot, për të kriju një kolegu im, pavarësisht se si ka emrin, për të kriju një personazh të kalibrit të madh, të nivelit të lartë, nuk është më vetëm, ka dhe një 20 tjerë, por paralelisht luftojnë të gjithë këta njerëzit, dhe është pa mundur që të kryohet një personazh. Ndaj njerëzve ngjitet memorie, personazhi im Shako, për këtë motiv. Kështu ndodh me shumë njerëz, më shumë njohin një ligjitaren që ka 20 vjet në futboll, sesa një futbollist tjetër që mund të jetë shumë aktiv këtu, po ta shohë rrugë se njeh njëri. Nuk e bëjnë dot lidhjen e numrit me po sepse periudha tek e cila ta njerëz u bën personazhe. Kanë qenë pak më unik. Kanë qenë numri, jo po numri shumë i kufizuar. Pra ti sot mund të bësh Top Albani Radio ishte vetëm radio. Tani ti këtu. Jerta është akoma. Okej, e mirë po. U ri bë me vërtet shumë në nivel të lartë. Shumë nivel të lartë aktualisht. Po them televizionet ishin Krani dhe Topi dhe Telearbëria. Tani Telearbëria sot ekziston fare. Po tani këtu ka njerëz që fillojnë mund të kenë 15 vjet. Por të mos më thënë emra, por një mik tim për shembull e ka ishte ndaj i përshëndesa çdo ditë dhe më tha kur në vish një herë në emision, zbulova punonte me një televizion, që s'do më thonë emrin, ishte 10 vjet, bënte çdo ditë emision. Do të them që nuk e di. Është shtuar ai shumë numri i ofertës që ti e ke pa mundur që të bëhesh dikush të mbash mend nga njerëzit. Me që po flasim për kolegët, cilin do quaje pastarsin tonë në komentim? Shpresoj, jam i bindur asnjëri, po do të shpresoja shumë që asa ta mos ta mendojnë të gjithë, dhe besoj që nuk e mendojnë. Pjesën e madhe kolegëve të mi janë top nivel. Që them, Shqipëria në shumë profesione ka gazetarë të mirë, kurse ke pjesa komentit, po t'i krasosh me shtetet, sidomos në rajoni e zbet fjallë fare, që janë të shkëputur. Po, më shumë se 10 komentatorë, Shqipëri mund t'jenë 30 vete, 30 që komentojnë dishi, po, pakten një 10 janë top nivel. Që janë shumë të mirë. Ku të më diqoje, mjaft që të din të gjuhën greke, për shumë apo gjuhën gjermane, dhe do kishe një super komentator. Është një profesion që është rritur shumë në nivel të lartë që Shqipëri. E kap në njërë vetën duke parë ndeshje, si do mos të komentarës dhe komenton pa dashje? Jo. Jo. Nuk e kap në njërë vetën duke bëgë të gjënë, sepse unë e kam lënë komentin kur kisha 3 vjetë realisht që i kisha lënë. Në kuptim, në mendjen time kisha lënë, që vazhdon dhe... Për inerci. Po. Po, kush do ta komentoj komentare në Europian? Se di. Nuk e di. Nëse të bëhet si ofertë, do ta shihe si mundësi? Tani të rikthimit vetëm për hir të komentares. Ëh? Po, më ka rrethuar shumë me këtë fjalim, kështu që besoj ndoshta po. Okej, okay, mezi po presim.
Cila mendon se do të jetë surpriza e këtij europiani nga rradha tona gjithmonë? Jo, të shpjegoj, i thash sepse në momentin e parë gjithë kur ra shorti o pat një moment shumë shpërndarje zhgënjimi nga njerëz që po, kemi tre super përballje. Palitë përpara. Feria e parë që kam thënë direkt, sapo ora shorti, Shqipëria është me shorti më të bukur që ka pasur ndonjëherë. Një nga tre finale europiane, do luaj tre ndeshje finale europiane, një me Italinë, një me Kroacinë, një me Spanjën. Që do thotë, nëse ne do fitonim kampionatin europian, po. Në final do lini o me Italinë, o me Spanjën, o me Spanjën, o me Kroacinë. Ja që i kemi që në grup këto. Tani ky vend i mbushur me njerëz që punojnë e përpiqen, po jo të gjithë janë kajtë sukseshëm edhe i ajo që duhet të themun është që e di shumë që edhe në qëse ne do umbim, po të shkoj finale do da umbim, do jetë një pjesë njëzit dhe nga shgënjën qunat se nga përgatitë që do fitonin në Europian. Unë them që duhet jemi krenarë për këto quna, bitë gjitha për familjet e tyre që i kanë edukuar e rritur, ata bënd djenë dashuris për Adheun, pambërsisht se Adheun ndaj tyre nuk ka dhënë asnjë kontribut. Pra ata po i kthejnë Adheun tyre një gjë, për të cilën ata detyrimisht kanë detyrime në Zvicër, kanë detyrime në Itali, kanë detyrime në Gjermani, në Greqi, pra ata nuk janë rritur në Shqipëri, ata nuk janë zhvilluar në Shqipëri. Por këto familjet që kanë shkuar si emigrantë në këto vende dhe i kanë edukuar këta fëmijë, dashurinë me dashurinë për Adheun, ty është jo, ju duket gjë normale, po nuk është dashje, është e vështirë që të tundosh një futbollist që luan në nivele kaq të larta si Aslani me Interin, për të mos i marrë gjithë tjerët, apo Broja që luan me Chelsea-n, që ta bindesh ti vëlla, me vërtetë je lojtar për nivelin e Interit, po ty krahas për risk që baba jot ka lindur në Shqipëri, edhe ti pavarësisht se ke shku jerë në vit në Shqipëri, ti je shqiptar dhe detyrimisht duhet luash me Shqipërinë. Kjo gjë është ajo që duhet të jemi ne krenar për ta. Pastaj kush do luaj më mirë, kush do luaj më keq, ajo është relative, sepse ti godetove nga 30 metra shkon tre këndsh, oj në rrjet, o bish ty dhe kthehet mbrapsht. Kjo do të thotë që ti je i mirë, po të rrin rrjet apo je i keq po të bish ty. Mbi të gjitha ti jemi krenar që këta po japin një shenjë identifikimi për racës tonë. Kemi disa asete në fakt. Po po japin një shenjë identifikimi, ti nuk imagjinon çfarë ndodhi në Francë dhe kuptonta duhet ta jetosh, ta kuptosh çfarë ndodhi në Gjermani. Shqiptarët nga gjithë bota kanë një motiv për t'ju bashkuar dhe u tyre dhe për t'ju tregu tjerëve që jemi dhe ne. Jam dhe ne ke kjo tavolina që je ulin ju. Jam dhe unë ke kjo tavolina që ulin ju. Ba, unë dhe jemi me tavolin me italian, me tavolin me spanjol dhe me tavolin me kroatët. Të thotë që jam dhe unë një nga ju. Është nga të parë, nga të radhët momente. Është shumë e bukur në fakt. Edhe kam përshtymin që kur e ndjek edhe nga afër është akoma edhe më emocionuese. Shumë e bukur. Pa lidhje me stadiumin, a? Un ja them gjithë, s'ka lidhje fare ndeshja. Do them vetëm atmosfera që ti do shkosh në Dortmund dhe do përjetosh atë që të gjithë njerëzit identifikohen me një gjë. Nuk jemi gjerman, nuk jemi francez. Nuk jemi francez. Një shqiptar shkon takon një urët në diskutim me burrut i tani për çfarë bësh dhe për çfarë mburën në Shqipëri. Dhe jo, kemi bërdetin e mirë, po themi tani. Po. Po, që na ka caktuar Perëndia, ne vetë çfarë kemi bërë. Ja, Perëndia dha ja këtë detin e keni shumë të bukur. Ja, kimën e keni të mirë. Po ne, se një francez thotë kemi shampanjë, ne burremi për prodhimin e një makine, mburrim prodhimin e avionave. Tani ne ky futbolli jep njerëzve mundësinë që të marrin një respekt më të madh, marrin një vëmendje më të madhe, cilën nuk e kanë në jetën reale. Mont Laçi ka qenë një nga kësaj po, këtu. Ka shkruar një batutë shumë bukur Shqipëria mundi Greqinë. Në një gazet, pastaj tani është bërë viral dhe e përdorin të gjithë, po për të parun pak ne kam lexuar nga Mont Laçi. Gjithë shqiptarët që jetojnë në Greqi sot që futbollistët e mund të skuadrën greke në Tiranë, masi ajo ishte kampion e Evropës, do dalin në gjestë do jenë 2 cm më të gjatë. Gjithë. Përpara gjithë grekëve që kanë përballë. Po, do drejtohen. Po. Dhe do ecin me shumë krenari. Edhe ajo më ka qenë ndeshje shumë e bukur. Ka qenë e mrekullueshme në pak. Mbetemi pak tek Shqipëria. Në federatë do garosh më? Jo, ja, absolutisht. Jo. Ja, nuk e mendoj fare më këtë gjë. Nuk e mendoj se. Do të shkëputesh fare nga sporti. Po jam, sporti nuk është federatë e futbollit. O, e pare që mos kam qenë një futbolist, në qofë se... Në... Pa, pa. Okay. As trajnje, as nuk aspiroj të bëhem trajnje. Ajo është pasaj temë për të diskutu, unë mendoj që as kush më s'ka të drejtë të votoj për futbolin, gjithë ata që janë në familjen e futbolit, janë thjesht miratus. 80% atyre që luajnë me Shqipërinë sot, që po na çojnë Europian, nuk kanë lindë Shqipëri. Nuk kanë luajtur ndonjëherë në Shqipëri. Trajnerë nuk po shpikin, gjithmonë trajnerët janë të huaj, doktorët po shpikin janë të huaj, gjitha të huaj. Dua të them që është skuadra profesionale e Shqipërisë është aq e përzier nga shumë vende, edhe gjithë to vite nuk krijohet asnjë futbollist në Shqipëri. Me numri aty që krijohet në Shqipëri është aq i vogël, aq sporadik. Rastësisht nuk është se ka fruti një pune. Është nuk është fruti një pune. Tu kemi
ku diun, 20 vjet që zdrojnë trajnerat, 20 vjet që nuk del të zonjë orë, këtë djarin, si, pëse më burën ju, që amrejte ka Shqipëria që Astani lurë me Shqipërin? Asnjë. Që Berishe lurë me Shqipërin? Asnjë. Asnjë. Zero. Zero. Që shtetë se këta njerët kanë administru fonde, kanë shpërnda fonde, dhe pikërisht aty ku duhet merren, s'merren kur, me futbollin e fëmijëve, të cilin unë e kisha objektivin kryesor. Futbolli i fëmijëve sot në Shqipëri, nuk ekziston një fush ku një fëmijë vendos të marrë një top futbolli me tre shokët e tij dhe të shkojë të luajë futboll, pa paguar qira për fushën ku ai do luajë. Është e pabesueshme, por është vërtet, nuk në Shqipëri sot paguhen të paktën 1.2 milion euro vetëm qira fushësh. Kështu që pyetja sime është çfarë do të ndryshojë futbollit në Shqipëri, sapo ju përgjigje? Flasim pak se çfarë po bëm tani. Po bëj disa biznese, jam përfshirë. Te që kam kaluar në një tjetër sektor. Jam në disa biznese, një nga bizneset e mia, si ushtë aviacionën kam qenë për vite, apo me Alba Wingsin, po kam qenë në biznese të tjera i përfshirë. Tani kam marrë një kompani Mikado që është kompani real estate-i, kam marrë disa zyra në pjesën në Palas, në Vlorë, në Gjitë Larzin, në Tiranë, në Shkodër, në Saranë, me idenë që të kysh momenti Shqipërisë për këtë fushë edhe është një biznes shumë interesant. Shqipëria po kalon në momentin më të mirë të gjitha kohërave të historisë vet. Sidomos ke pjesa e ndërtimit dhe real estate-it. Ka pjesa shumë e lartë dhe po bën ndërtime dhe investime të mëdha dhe shumë serioze nga kompani shumë të mëdha. Të dy djemt kanë kaluar data të pjesa real estate-it. Jo, vetëm djali i madh i Frankli. Është i përfshirë këjo në Tiranë. Djali i vogël Devi është futbolli në kanë pasion apo? Jo, asnjëherë. Absolutisht asnjëherë. Devi, djali i vogël jeton në Londër dhe është dhe i përfshirë një biznes, kompani biznesi me vllajën tim pasaj për këtë investimeve dhe në ndërtim. Kështu që ka studiu në Londër, ka marrë shkollën në Londër, kështu që është jeton në Londër bashkë me një biznes me vllajën tim. Ti thesh nuk e luajtur asnjëherë në fushë, po a mund kemi në të ardhme një Shako Hoxha që mund të jetë futbollist? Jo. No. Po di çfarë ndodh në këtë botë, po po realisht jo, nuk besoj. Mund të jetë nipi për shembull. Do të kujtim se di, po bot mbas se di. Do të ishte shumë mirë, sepse e kanë nisur këtë rrugtimin që Shako Hoxha në fushë, Shako Hoxha në fushë. Mund futsin portier me mik. Se s'dija me lutë fara futbol. Do shta nga që ke qenë një gjatë. Po, jo me të gjatë, po... Duhe një portier, a i që s'dija me lutë futbol, ku kemi qenë dhe i, futë një më portier. Dhe mund kanë futë portier. Bërë shpesh në fakt titull në përportale, kryesisht për përballjen studio televizive, debate, apo diskutimet, për faktin e Shqipërisë dhe Kosovës. Mardhënjet në portalet, i keqë mira se nuk është se të intereson se qëfar shkruat edhe me media në përgjithësi, po pse nuk funksionon si pas të je përfajsuesja e Kosovës? Sepse në fakt të janë super lojtarë dhe kanë një super... Funksionon, edhe Kosova paka shumë ka të një probleme e Shqipërinë, administrim jo shumë korekt, jo shumë i mirë, për të mos fytani në detaj se s'kom qefë më marrë me asë një, Kosova ka një super skuadrë. Kalitar shumë të mirë. Ma dhe kur ishte moment i parë, i diskutim për kualifikimin, unë mendoja që Kosova kishte shumë të e për shanse. Po Kosova i bëri gjitha përpiket që mos kualifikoj, nuk e di se qa, edhe me Malte se doli mirë, me Romanin që ishte një skuadrë dhe modest. Po kishte fati kesh ndoshtë? Absolutisht jo. Kosova është një top skuadrë dhe besoj që shumë shpejt dhe da të regoj ti. Ka patur gjithmonë dyshime se me kë është i pos Shako, sa thonë që jemi Interi, sa thonë që jemi Milanin, nuk u mësua kur si përgjigje ta mam. Nuk jam as me Interin, as me Milanin, s'kam qenë asnjëherë tifoz futbolli me të drejtën. Edhe ajo që duhet të thonë është që më qenë pak me Dinamo, një djalë që e konsiderojmë si vllajin tonë të madh, shoferi i babait tim, në atë kohë Ben Tufa quhet, kam thënë gjithmonë, pa e them prap. Ben Tufa, super djalë, nuk e di për çfarë force të çuditshme, gjithë fisi vetëm me Tironën, Tiranë 200%. A ishte me Dinamo. Me Dinamo, si di. Edhe, kemi shku një 3 muaj, 4 muaj shumë intensitet, shikosh në ndeshje. A i dhe babim do kënë qënë me Dinamo. Edhe shkosh në shkojnë, vaj vetë kampion në Shqipëris, 20 vjetë pipong me Tironën, po a i ishte me Dinamo edhe... Edhe ne u kotë, bërë që shusit. Unë s'kam qenë tifos, sepse që ti është tifos, do të kesh... Që ti është tifos, do të bëj babaj, gjagjaj, i vlaj i math. Unë nuk kam patë, babim nuk e di akoma me sa vetë anë luet futbol, edhe sot me e pyt, sa vetë, nuk e di, se sa, nuk ka pa kur futbol, nuk i përqi, ka pa këshu, kotë, vjen stadion, edhe i apo bilet më pas stadion, vetëm që ka këshu një... Të kontarë janë ndryshon për në nësaj? Ka jo, nuk e kuptonë, nuk e shë se shef ndeshin, nuk është faja tifos. Tëri për të sa njërës duket absurd e kjo, për është ka dhe njërës në këtë botë që si janë tifos futbol. Ne, prejkëm pak që në fush, jo në fush, Shako ka qënë gjithmonë komentim, Romeo, ndoshta nga emocionet, nga trojkë të gjënë, po njërzit
ndoshta menduan që do të shihni ndonjëherë ty në një format si Big Brother, por të pam në një tjetër formë. A do ta kishe menduar ndonjëherë apo? Jo, mund. Se vjen edhe veçesë se më kanë thënë shpesh edhe për formate të tjera të ndryshme. Njerëzit mendojnë që pa dhe një ofertë një për, për dancing edhe të shmë se shpërnu fantazin ka që shumë të duke unë edhe... Se, do ishe shumë mirë të këdancing. Se shte ashtu që njerëzit nuk e kuptojnë unë e kam provu edhe jam përpikë edhe të shpjegoj shpesh njerëzit. Njerëzit nuk mendojnë, mendojnë që unë i kom kalu gjitha fazat e pjesës së, së kontaktit të drejt për drejt me njerëzit. Por ne komentojmë ndeshjen pa pas njëri për ballë. Ne bëjmë program duke pas vetëm çunat e stavit teknik për ballë. Ne tani shtitë që me bëjmë televizion, të që me bëjmë teatër. Kam pasku kja jo, kje apartamenti. Pa, vikse. Pa, edhe... Imaginon të një? Për një numër, besoj... Bëjë, për, duhet një emocion më shumë, se ti nuk e kupton, a që mi, i ke njësit për balë, dhe e nga trove... Nga trove batuta. Miku im i gerës, për shumë, në Noizi, që të thotë i gjopë, e di pse i bajë me sënë bjullë, se kam si këtë mi pa njësit për balë, për njësit kanë ca këshu gjera që ju duket se ti çer pas ke emocion ti s'kam un, po ti s'ke se ti se je i pavërgjeshëm, se kupton ti. Po unë që e kuptoj e kam pak emocion, kështu që varet. Kështu që nuk po jo, më të e para herë që unë nuk mban dot vendi me ne një. Ai detajist si natyrë, se unë kam përshtypjen që je shumë. Shumë detajist. Jam i nga ato personazhe që kush ditën kush del në ekran kohë që i menaxhoja unë njerëzit, ndalloja lëvizjen në një fije flokut, një bluze, ku bënim gazetari, hapje faqet e gazetës, ke faqja 50. Thoja, kjo është gabimi, kjo është gabimi, kjo është gabimi. Nuk e di, mi kap syri. Kur isha në koment, kërsoj topi në zonë, kërtenin 10 veta, gjonë 20 veta, gjonë me kokë. Unë e gjithë gjithë ma nuk e di pse gjithë atë që... Personi nuk e di. Që e gjuajti. Ishtë, është naturale. Ta përbëra këtë pyetje, sepse më vëmend kur kemi qenë në një program së bashku, kemi pritur dhe për të nisur transmitimi deri sa erdi bluzja e kombëtares, që ti do ishe përballë me Enci Kresha. Sepse nuk kishte kuptim e gjithë ajo pjesëmarrje pa patur këtë... Detaj bëri diferencën, nga i emisioni marrë vend vetëm ajo gjë, 90% e gjëra të tjera i ka... Në shiko kush luam, thej që i është këputur edhe ndoshta kombëtaria mundet të të rikthej, pjesëmarrja në Europian, po dhe të pyesja pak si duke televizionin sot? Shumë mirë, televizionin është shumë i bukur, është një pasion shumë i madhë, është një pasion me sakrifisa shumë të vaje, njerëzit nuk e kuptojnë këtë gjë, njerëzit mendojnë që ti je aplikacion, njerëzit nuk e dinë që ti je njëri normal që stresohesh në kulm për ta bërë atë që ai ishte qetësisht në shtëpia vetë, apo që thjesht ka një kam pasur një shprehje shumë të veçantë, një djalë që tentoi më punu në televizion dhe pastaj iku se nuk e kishte aftësi për ta mbajtur tensionin. I thashë gjë, kjo çu që ti je shefi i telekomand, për ne që punojmë në televizion është pistolet. Ti më vret në momentin që ti je shtyp dhe më ndrove mua, unë nuk e ekzistoj më. Që do të thotë që nëse ti më qullon me pistolet, do të thotë që ti më vrave mua, unë s'ekzistoj më. Që do të thotë që ti duhet që ai ty apo rekomandon ai zota prekim me dorë. Po ne jemi në këtë stresin e rekomandës në çdo moment. Tani jemi në stresin e klikimit. Jemi bërë të pak të jemi në stresin e klikimit. Dhe për fat keq në Shqipëri, nga që është vend i vogël dhe ekonomia nuk prodhon aq shumë para dhe publiciteti nuk është aq shpenzues dhe aq me shiva të larta. Njerëzit që punojnë në televizion përjashtojnë një rast të rrallë, po të jetë rrallë, pak të në 2 apo 3% e njerëzve që punojnë në televizion, mundet të mbajnë familjet dhe të bëjnë ekonomi të mirë me ato para, për bëjnë jetë me nivel për impenjimin dhe për që japin dhe talentin që ju ka dhënë Perëndia. Ndaj, njerëzit se kuptojnë të gjë, se i shohin nga jashtë, thonë që ky është i bukur, pjesë e madhe e njerëzve që punojnë në televizion, postojnë një jetë të cila nuk ekziston, janë me rroga shumë të ulta, ka pafund njerëz që dalin televizore s'morin as i lek, ka shumë njerëz që jetojnë sot duke dalë në televizor, po janë një SMS larg ndryshimi total të jetës tyre dhe i po investojnë në një fushë e cila thot faleminderit, por nuk vlen më ky program. Mbaroj. Ai mund të jetë 10 vjet që punon në këtë fushë dhe bëvas do dalin në këtë jetën reale, se kjo nuk është jeta reale, televizion. As për atë që e shikon nga jashtë, as për ty që jeton brenda. Se dhe do dalin dhe do të rigjej një jetë re. Po televizion nuk të jep të shans. Do të bësh shumë punë tjera dhe mund të bësh dy gjëra paralelisht. Televizioni është masakran dhe të fut në një adrenalina që ti je një orë që del televizion, që realizon në ndërën tënde, po ndonë nga krau tjetër ke edhe presionin që ti nuk prodhon dot aq para, cilat, jo për fajt televizorit, ti nuk i prodhon dot para, se tregu shqiptar nuk i prodhon dot para, me cilat ti mund të ndërtosh një ekonomi për atë që jep. Ndaj po them që... Shtë që duhet kemi alternativë të dytë. Ndaj i them gjithë aty që punojnë televizion, për ashtori rast veçantë, që mos të shohin si të vetëmin opcion të jetës tyre, sepse nuk është
para një njeri në të botës du të ketë nas një rast, për asë një motiv vetëm një opcion. Për du të punë, bëjt pak në dy punë, jetojmë në Shqiprin, më të mirën ekonomikisht, jetojmë në Shqiprin që po ekonomia rreth po gëllon nga gjitha anët, çdo njeri që dëshiron bëj një pak, me pak impenjim, mund të bëhet me ekonomi shumë të mirë. To, kjo zhvillim ekonomik është, nuk do jetë i përjetëshëm, do ketë Shqipëria sigurisht mas x, shpesoj sa më vonë, po edhe rënien e vetë ekonomike, po këtu në rrugë me dalë, me u impenju pak, fiton më shumë lekë se sa ke puna që mund të bësh në televizion, me impenjime shumë të vogla. Po, pastaj është çështja ka njerëz që kanë lindur për rrogtare dhe duan të rinë. Ose ju pëlqen ajo që bëjnë? Jo, po s'kan, jo, nuk është se ju pëlqen ajo që bëjnë. Nuk kanë kërkesa për jetën, nëse një person do të pas tre palkuc ose do të pas si palkuc. Tani nëse do të pas tre do punon sikur shumë. Nëse të pëlqen një pal, janë shumë bukura, edhe mund pëlqejnë, që sa më pas këto, se edhe nuk i ngatron, nuk ti vjen njëri, kështu që i ke bot jetën. Janë gjithmonë të tua. Shako, ne kemi shumë goca që janë moderatore, le të themi, të sportit, por a dëshihe njërin që ka potencial për të qenë komentuese e ndeshjeve, se deri më sot kene pasur vetëm në shpirtin e sektorit? Janë bërë tentativa shpesh edhe në Itali, edhe në Spanjë, në Amerikë, shpesh. Duket sikur është vetëm për burra. Basketbolli ka pasur sukses, në ca sporte sporadike ka pasur sukses. Nuk e mendoj që të jetë një gjë e mirë, sepse nuk është. Unë nuk e mendoj. Shpresoj që të jem gabim, se ndoshta një ditë mund të më korrigjohet, sigurisht që mund të tentohet. Këtu ka pas goca që kanë komentuar ndeshje. Tani kanë qenë bashkë prezantuese. Jo, më kanë komentuar edhe vetë, kanë komentuar, unë kam edhe në tenis. Ka qenë në voleybol, pafund digital game fut shpesh. Telearbëria ka fut jaroa në tenis, se nuk e kujtoj, po ka pas komentuar edhe futboll, një vajzë para shumë vitesh me kolegën tim Mirmal Todi. Po se kujtoj emrin tani, do të them që tentativa e bërë gjithmonë, po tani ka sikur ka pak më shumë potencë zëri mashkullor për të ngritur pesh zemrat e tifozëve. Zemrat e tifozëve. Jemi drejt fundit edhe përpara se të të falenderoj që ishte pjesë e këtij podcasti, kam një gjë shumë të vogël. Shumë njerëz të thon Shako, Shako, Shako. Shako Hoxha, nëse ke ndonjë histori teksa ke treguar që janë çuditur kur i ke thënë që quhesh dritan. Pa fund, unë duke fitu që kem qenë në shkollë, Alego Prodani ka qenë një aktor shumë i famë, shumë i humorit. Ndjes pas, ka qenë vërtet shumë i mirë. Djarë i ti, miku im, show im i klasës i bankës. Shako, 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 Albanët, edhe në i moment u vendosë të thotë, edhe thotë ajë, dritan, edhe tani, tani, dritan, një tjetër të jafë. Orë, tha, të gjitha, atë dritani nuk e dumë, me të viki Shako dhe ajde ikim, ta do vinë të dy të shrirat. Jemi të dy bashkë, në një paket. Qështja ështu që Shako e ka pasemin stër gjyshim, që ka qenë hoqë në një fshat nga unë një amë origin, nga Vranishti i Vlorës, bëj famë shumë viral të anisë, sepse një grumë djemë që i fshatit i pagun vetë parat për të ashtru rrugën në asfalt, dhe i frendroj shumë, se dhe i respekt për ta. Dhe e ishte, e kishte emi Shako dhe ishte Hoxha i fshatit, edhe u bashku kjo dhe ka gjelë. Dhe mbe shkiti emi prej shumë vite, Shako Hoxha. Pastaj, emi dritan, ishte ashtë aqë shumë ishpëndarë, dhe ndaj u mu më bo Shako, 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 sepse emi dritan është aqë shumë ishpëndarë, sa që ka pa fund dritan. Shako s'ka, dhe fundit fare që të themë është që këtë larbëria ku kam punoja unë, vite të shkërë. Por nare i televizionin të Lerbëria në dhapët e parë punoshim gjithë bashkë me citani e njojnë gjithë presidentin Skënder Beot, Zotit Takaj, ati të resin gjithë tani. Dhe me eshin telefon, që ishe telefon fix, dhe ma thirë tani, edhe dilja unë, dhe që duha të tani tjetë. Ndëko, unë e kisha e mindri tani, a i kisha e mindri tani, për i thresin tani. Tani, po. A ishi mix i paparë, kështu që unë kam njërin që fred gjithmonë, sajrë që më shef rrug i lirë, që do mirë, mirë, mirë. Në kri lirë në pra. Se ti fare që bëjmë këtë punë, nuk e dike ka vendosë. Qitë të vetë s'ka kuptuat, si e një, e kam pas kutim si në lagje, si kështu, gjithë më shef i lirë, lirë, mirë, mirë. Njërje, i lirë. Pse si thu ti këti, që ti them, nuk i them, pse ti a them? Nuk më është dashur që ta zbuloj. Dhe i ku shkon e me fantazinë. Ti është përgjigjësht, se je shumë pozitiv. Po, që të... Dhe në fakt je shumë pozitiv. Falenderit. Tanë, unë të falenderoj, po të them tanë, një i lirë. Falenderit shumë që ishe këtu. E vlerësoj shumë faktin që rikëtesh në Top Albania Radio.
dhe... Jam punoj si pare të Opel Manerat. Se ti këtu ke qënë në fakt edhe... Pa fillu asirë punë, kam qënë i pare, pa fillu punë. Dore shumë suksese në gjitha iniciativa dhe tua, i qofshin ato të biznesit apo në televizion, nësë do kesh në mund të rikëtesh. Shtu që gjithë të mirë, tanë? Tungë, qarë. Shako. Shako. Kalofshin sa më bukur edhe ju, faleminderit që në ndoqët në këtë podcast.